Të dashur miq, erdhi momenti për zbuluar kush ka kënduar këngën e Partisë Mundësia. Ta bëjmë kështu. Teksti ChatGPT. kompozoi ChatGPT. dhe këndoi ChatGPT. këngën e Partisë Mundësia e kemi bërë nëpërmjet inteligjencës artificiale. Sa kemi harxuar? Ta themi, Ta themi. po do thonë që jemi paralinj të mëdhenj. Jo. $10. Kujdes se po bie. Pra pengohesh. Diferenca midis asaj që bëjmë ne dhe bëjnë të tjerët dallohet edhe në këtë. Edhe në këngën e Partisë Mundësia. Të tjerët vazhdojnë në mënyrën e vjetër, si në 90-ën. Shkojnë e marrin pipat, ju ofrojnë, ju japin para, ju premtojnë ndere dhe ata bëjnë pjesë të fushatave elektorale. Kurse ne jemi totalisht ndryshe edhe në këtë. Totalisht ndryshe nga partitë e tjera, nga partitë e vjetra. Dhe për sa i takon muzikës, këngës, kemi zgjedhur ta bëjmë në mënyrë moderne, inovative. Për t'i mbajtur premtimet tona, kush e gjente këngën e parë do të përfitonte një drekë me ne, dhe këngën fakt e kanë gjetur më shumë se disa persona dhe ne do t'i çojmë të gjithë. Po unë po lexoj emrat e disa nga fituesve në rrjetet tona sociale. Në Instagram, Monka Thomas, Jugen Doci, në Facebook, Juli Kodra, Mariglen Prifti dhe në TikTok, Genma dhe Brother Music. Dhe sa të tjerëve që nuk i lexova emrin, do t'i kontaktojmë personalisht në rrjetet tuaja sociale. Dhe në fakt na shpëtoi diçka në fakt, nuk e kemi vendosur një emër këngës. Dhe në fakt për këtë kemi nevojë për ndihmë. Po u pyesim juve. Sugjeroni emrin e këngës. Dëgjojeni dhe sugjeroni emrin. Mos harroni, vjetën.